Ju përshëndes të nderuar shikues, mirë se erdhët në Fokus, mirë se erdhët në televizionin rajonal 6+1 Vlora. Një pikture publikuar në faqen Vlora Sun City dhe i shpërndar gjerësisht në fakt në rrjetin social nga fotografi Roland Harizi ka trazuar rrjetet sociale dhe jo vetëm. Një pikturë që paraqet pjesët intime të një femre e veshur me të brendshme të kuqe, ku në mënyrë provokuese është vendosur simboli shqiponjës së dy krenare, një nga shenjat më të forta të identitetit ton kombëtar. A kemi të bëjmë me një art që sfidon kufit, apo me një provokim që të i kalon çdo normë etike dhe kulturore? A është e pranueshme të vendoset një simbol kombëtar në një kontekst seksual? Ku mbaron liria artistike dhe ku fillon përgjegjësia publike? A duhet që arti të ketë kufi dhe të prek identitetin kombëtar? Dhe mbi të gjitha, a jemi ne si shoqëri gati të përballemi me një art që provokon? Pikërisht emisioni i mbrëmjes së sotme Fokus do të fokusohet pikërisht në këtë çështje shumë të ndjeshme edhe për qytetarët e Vlorës dhe trajtuar gjerësisht edhe nga televizioni ynë. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio kryetarin e shoqatës Labëria, zotin Ahmed Demaj. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesë. Kolegen gazetare, autoren e emisionit Hea, studiuesen dhe përkthyesen Laureta Petoshati. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, Laureta. Faleminderit që më ftuat. Për herë të parë me mua në Fokus është piktori i njohur vlonjat Edi Kojani. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Dhe vjen në Fokus edhe Albert Habazaj, shkrimtari i njohur vlonjat dhe studiues. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Jeni njohur gjerësisht nderuar shikues, ashtu sikundër edhe panelistët e mi të nderuar që janë figura me një kontribut shumë të madh në qytet, në fushat që ata mbulojnë apo edhe në identitetin kombëtar. Pra, për ta, flamuri kombëtar, ngjyrat kuqezi janë emocion, janë atë dhe dashuri, janë jetë dhe frymëzim. Një emocion apo një koment, se emocion nuk mund të kesh në lidhje me atë fotografi që ne e shikojmë në ekran, që është një pikturë në fakt vendosur në sheshin e flamurit. Ashtë e pranueshme që simboli shqiponjës dy krenaret vendoset në atë kontekst seksual. Do të filloja me zotin Kojani, me që është edhe piktor. Zoti Kojani. Vendosja e shqiponjës dhe flamurit kombëtar shqiptar në atë kontekst seksual, siç po shikojmë te piktura, është jashtëzakonisht e papranueshme, sepse shqiponja dhe flamuri kombëtar është simbol i identitetit, i historisë, i gjithçkaje që përfaqëson popullin shqiptar. Nuk është thjesht një përfaqësi e një partie apo qeverie të radhës, po ajo përfaqëson historinë e dhimbshme të qëndresës, të mbijetesës të popullit shqiptar, të gjitha atyre përpjekjeve, sakrifica që janë bërë në këtë vend, të figurave të ndritura, të heronjve dhe të sa njerëzve që kanë dhënë jetën për këtë vend. Kështu që në këtë kontekst ajo është të krejtësisht e papranueshme. Laureta, ke qenë ndër të parat në fakt që keni reaguar për këtë çështje, për atë që do ta cilësojmë art apo jo, ne do të flasim edhe gjatë të gjithë kësaj bisede. Çfarë mund ta cilësojmë atë gjë? Tani, unë e pash një natë që ishte hedhur dhe do them të drejtën u trondita, sepse nuk më ngacmoj vetëm si shqiptare, por më ngacmoj dhe si laureat. Sepse unë kam pasur kohët e fundit 2 xhaxhallar fëmijë të rëndë dhe njëri në krye detyrës, i mbuluar me flamurin kombëtar. Dhe kjo përdosje më ngacmoi jashtëzakonisht shumë. Sepse nuk kemi të bëjmë me një simbol personal, sepse dikush mund të thotë që kjo është një, mund t'i përdorim fjalët se jemi të rritur, për shembull, në Amerikë para shumë viteve, një shkrimtare, Eve Ensler, bëri një
grup dramash të vogla, të cilat i quante monologu i vaginës. Jemi të rritur, mund të përdorim këtë fjalë, dhe kishte të bënte me ndërgjegjësimin e grave për dhunën në familje, dhe kishte të bënte me raportin që gratë duhet kenë për të njohur vetveten, seksualitetin e tyre, marrëdhëniet burr-grua, marrëdhëniet midis të dashurve e të tjerë. Do me thënë, ishte një diçka ndërgjegjësuese dhe ishte një diçka personale. Po të vësh flamurin kombëtar, më fal, si vagin, atëherë nuk kemi diçka kombëtare, ky është një provokim kolektiv. Sepse për atë flamur, tamam, unë ja thash atij, një artist i vërtet nuk e poshtëron flamurin, do me thënë ta vëjnë në një organ që ai mund të thotë që ka lindur jetën, po për atë janë dhënë dhe jetë, sepse ti lind në jetë i pandërgjeshëm dhe ikën nga kjo jetë, do me thënë nëse bie me flamur në dorë. Aq më tepër që historia jonë shqiptare është shumë e dhimbshme, gjithçka e ka bërë Noli kur i thotë o flamur gjak, o flamur shkab, që lind Shën Konstantini dhe duhet të dini që ai jo vetëm që është një flamur i shqiptarëve që mban gjakun e dëshmorëve, që mban identitetin tonë, sepse atë flamur ti e ke në pasaport, ti e ke në rrobat ushtarake, ti e ke kudo. Dhe ne kemi dhe si shqiptar ditën e flamurit. Ne, Shën Konstantini që ishte Bizanti, ai ndërtoi dhe Konstantinopolin, Dardani i parë ose Iliri i parë, ne kemi që nga ajo kohë mund të jetë flamuri më i lashtë dhe flamuri që është luftuar më shumë së bashku me gjuhën shqipe. Ju e dini shumë mirë që për atë flamur në 2004 në Greqi, në një ndeshje kombëtare që mundëm Greqin, vran djalin e botës që kishte dalë me flamur. Do me thënë, nuk kemi të bëjmë me një simbol që i përket një njeriu dhe ta bëj ai si të doj. E kupton, duke dhënë idera. Por ajo që më ka mërzitur më shumë në këtë problem është që nuk tregohet, ka një duhet ta bëjnë si diçka mistike. Ajo piktur ka një autor, ata nuk e thonë autorin, ai thotë që unë nuk jam autori. Po, ai nuk është autori. Ti nuk je autori. Apo është autori. Po ti je shtëpia botuese. Më kupton që ti e boton, e hedh aty, do me thënë, e shumë fishon, të thonë njerëz provokon, ngacmon. Mos harro se ne para pak ditësh në Shkup u ngritën gjithë shqiptarët për gjuhën shqipe me flamuj kombëtar. Para pak ditësh këtu vendos sheshja Demja Shan që ka ju po thoni që ai nuk është autori, por e ka publikuar. Është publikuar, unë nuk e di kush është autori. Kush është autori? Unë nuk e di kush është autori. Aty është hedh gurin e fshet dorën. Nëse është të dalë të thotë që kjo pikturë është e filanit dhe ka këtë të dalë dhe të sqaroj. Nuk e thotë. Demaj, çfarë ndjen kur shikon atë fotografi, do ta them, se pikturë nuk më nxëgoj ata them. Së pari, në emër të shoqatës Labëria, unë duhet i sjell komunitetit të piktorëve të Vlorës ngushëllimet për humbjen e piktorit Skënder Kamberi. Ngushëllime edhe nga kjo studio. Të Rakip Shabanit, të cilët bashkë me shokët e tjerë, Nestor Jonuzin, Edin që e kemi këtu e shumë të tjerë, i kanë vënë një emër pikturës Vlorës dhe kanë quajtur Shkolla e pikturës Vlorës. Vasil Talo. Duhet i spjegoj atyre që më dëgjonin si u përfshiva unë në këtë terren. Ishte një lajm që arti provokon, si isha përplasur me këtë gjë, dhe e thellova për ta lexuar deri në skaje se ku do përfundonte ky debat. Vetë gazetari thot, ky art është provokues. Kurse autori spjegon, ndaj është arti në zhvillim që të provokoj. Po lexuesi këtë do pranoj dhe këtë do kundërshtoj provokusin apo hartusin e këtij provokusi. Së dyti, arti lartëson simbolet. Ky art del në të kundërt në asaj që ka mision arti. Prandaj opinioni vlonjat e atyre që janë të vërtet vlonjat kanë të drejtë të revolojnë, sepse kanali midis atij që e shijon pikturën dhe atij që e përpilon pikturën është larg njëri tjetrit. Kush duhet afrohet më shumë? Ai që e shijon të vete piktori apo piktori të bëjë një hap para? Nëse ne do ta shikojmë me gjithmonë që piktura do bëjë një hap para, do ta bëjnë një piktor që ka mund. Dhe neve kemi parë sfida të piktorëve të shumë të tjerë. Çfarë më shqetëson më shumë mua se sa kjo?
telefonata që na kanë ardhur nga rrethet. Ja, ju kanë ardhur telefonata? Po, që nga Tirana, nga Gjirokastra, nga Fier, nga kështu. Cili është reagimi? Bashkëbisedimi me qytetarët tonë. Janë bërë rreth 200 komente edhe më shumë, të cilët në llogaritë që bëj unë, del 1 apo 2 për krahas i tij. Kurse 198 apo 200 janë kundërshtim. Kjo do të thotë që arti që don të na sjell ky, çfarë është Filonjat Sqenka, ka një pikpyetje shumë të madhe mbrapa. Dhe lindin këto pyetje të tjera për mua. Ku e ekspozoj? Ai ka shkel atë Sheshin Flamurit. sheshin e Flamurit. Simbolin e qytetit. Kur neve prishim një tëndë, kur ne përzëm një kliente që shet 2 kokra vez apo një klient që shet sallat, i lëm. Dhe ky del paq që bën këtë propagandë antikontare. E dyta, kush e ka porositur që ta bëjnë ambientin publik? Se mendoni se është i porositur? Unë mendoj po dhe nuk heq mend nga kjo porosi. Sepse s'ka si ti lindë rastësi këti njeriu, ti iki nga vjene nga vete, ta ekspozoj për kaq minuta në shesh Flamuri, ta fshet, thot jo, se kam unë. Po kujt intereson kjo? Tani, Kujt do të them intereson edhe të kjo fundit. porosi? Dhe e fundit, që do të them, kush pozoi për ta bërë këtë pikturë? A është shqiptare kjo vajzë, kjo grua? Do të thotë që karakteri për të cilin ne e mbrojmë fort, po i vë ky art një pikpyetje. Pra, dikush ka pozuar, zoti Gojani, Pa mendoni tjetër. këtë gjë dikush ka nuk pozuar është apo e mund të thënë jetë nuk që- është e thënë? Nuk është e thënë të pozoj. Mirë, do vëmë Piktori shumë e artistik e krijon, krijon vetë atë. përfitoj. E përfitoj. E krijon. Dhe e fundit fare, kush do ta blej këtë pikturë? Kujt i intereson? Nëse është bërë për të blerë, Ahmet. Tani, në qoftë se këto pyetje që hethun për të sqaruar publikun, rrëzohet, do të thotë që ne, pra pakti piktori, ose fotografi që është, ka një prapavi të përgatitur për të bërë skandale të tillë. Ku? Në zemër të Vlorës. Dhe kujt intereson kjo? Përpara se të japim përgjigje pyetjes kujt intereson, kush është porositi? Komenti, zoti Abazaj. Pra, komenti për atë që po ndiqim deri tani, atë pikturë në mund ta themi. Shiko, unë nuk e quaj piktur. Nuk e quaj art, sepse arti ka ndjenjen, sikurse poezia, artin të kulturën plastik ka ndjenjen, ka nivelin artistik, ka dhe shijet estetike, të cilat të mungojnë tërësisht. Po mua më erdhën ndërmend ca vajgje të popullit, sa kuptim plotë janë. Vrit e prit për flamur, ata hiq e ti në vur. Janë varje që për nga forca e shprehjes dhe densitetit mendimit kujtojnë ato tragjedit shakespeariane. Pse? Unë jam një qytetar i Vlorës, me rrë nga tërbaci. Jam krenar për gjithçka të mira po të keqe që unë vi. Nuk e mohoj dot. Ky është identiteti im. Kam grua, kam nën, kam gjyshe, kam motër, kam vajzë, kam bes. Tani, vet i kam të qarta dhe u them dhe të tjerve simbolet kombëtare, 5 nga të cilat janë flamuri kombëtar, flamuri i kuq me shqiponjën 2 krenore, të zezë në mes, stema e Republikës, me shyt, me fusht kuqe, me shqiponjën 2 krenore për krenarin e Skënderbeu Shqipër. Himni kombëtar, teksa të Zrenit. Gjua Shqipe, njëra nga gjuhët më të vjetra në Evropë, kyç i identitetit. Ndjesia qysh unë jam, qysh ndihem, gjaku, toka, gjua, historia dhe tradita. Ku futet edhe veshja, ku futet edhe etnografia, etnologjia. Dhe pa tjetër, shqiponja 2 krenore, simboli lasht i përdorur nga Gjergj Kastrioti me përkrenorin e tij. Simboli më i madh, simboli simboleve është flamuri kombëtar, simboli nderit, i lavdis, i identitetit kombëtar. Është kryesimboli i një kombë, i një shteti. Kujtojmë që më 28 nëntor 1943 ishte pikërisht Gjergj Kastrioti që në Kështjellën e Krujës uli flamurin Osman dhe ngriti flamurin e Kastriotëve, i cili prej asaj kohe u bë flamurin kombëtar, si simbol i bashkimit, i unitetit, i trimërisë e gjitha atyre vlerave tjera. Por
ne duhet të dim vlerat morale dhe shenjtërimin e flamurit kombëtar. Shenjtërimi është i shenjtë, është si gjaku, është si nëna, si baba, si dheu. Ka simbol bukurie, kontrast si kuqe e zi, tërheq, jo vetëm ne, është i bukur morë nga Zoti, nga ata që kanë bërë, tërheq shumë të tjerë. Po ka simbolin e bashkimit, ka simbolin e kushtrimit, ka simbolin e betimit, ka simbolin e pajtimit dhe simbolin e dashurisë hyjnore. Tani, unë nuk do ta quaja art provokues. Po çfarë? Poshtrim. Është tepër e rëndë. Është tepër e rëndë. Tha Laura te diçka, unë kam bërë këtë libër. 100%. Ndoshta e kam thënë edhe një herë këtë studio. Puna ime është 49%. 51% është botuesi, i cili është shpërndarsi, dhe stafi realizues, porosit si redaktori e tjera. Në rastin konkret, paçaburja, nuk mund ta quaj as fotografi, as pikturë, do më falni. Do gjën më tullët që mund të ekzistojë në shikimin tim është pikërisht kjo paçaburje vendosur në simbolikën kryesore që i dhëm qyteti, që na dhëm ne në sheshje flamurit. Pra kjo e bën edhe më të ndjeshme. Patjetër që po. Apo jo, në opinion publik. Dhe këtë unë nuk e kam porositur, unë nuk e dua. Unë, Edi, Ameti, ti, Laureta, ne, vlonjatët, shqiptarët nuk e duan, është poshtëruese. Po kush e do atë? Anti-shqiptarët. Pik. Shiko, Nuk ka. Kush është porositësi i asaj pikture? Nuk e di. Nuk e di mu kush është porositësi, por ai që është kushdo qoftë është anti-shqiptar, jo shqiptar, jo dashamirës, i lik. Ajo është si një I trakt thuriqur. që Pra, bëni mendoni dikur se trakt, gjithçka është bërë për provokim dhe pse pikërisht në këtë moment? Më shumë se provokim. Më Ai shumë se më të- provokim. për të matur pursin, këta njerëzit e duan këtë vend, nuk e di pse ka dalë ose pse është bërë, po me qënë se foli për sublimitetin ose për shenjtërimin e flamurit, ju e dini që edhe kur është shpallur pavarësia, ka pasur ka gjithë fetarët aty që e kanë bekuar flamurin kombëtar. Do me thënë, madje dhe Noli në kishën e ti e bekonte flamurin kombëtar. Do me thënë, ti bësh këtë zhveshje, do me thënë, këtë poshtërim kaq të ullët, nuk e di, nuk është përtej artit. Dhe liria në art nuk është absolute, është liri relative. Patjetër. Do me thënë, liria jote mbaron atje ku fillon imja, ti nuk e pse të më ngacmosh mua për ato mendimet e tua që i kenë kokë që të duken bukra, të më ngacmosh mua në atë që më dhëm më shumë. Sepse unë reagova, ai më quan mashtruse, nuk e di pse më quan mashtruse, kur ai e ka nxjerrë dhe ka akoma me zë dhe figurë, unë nuk i them që ti je autori, po ti e ke shfaqur atë, dhe pse e shfaq, pse më provokon, me thënë për këtë gjë, duke sharë me fjalët, nuk e di, më të ulta. Ju ka ofenduar ju ai? Po personalisht mu tek faqa ime, nuk ka rëndësi sepse më ofendon ai, nuk ka asnjë gjë, domethënë çdo njeri tregon nivelin e vet. Pa ish artist, ai Tani, unë duhet nuk e të jetë besoj, pak më i tani- moderuar në atë që thot, apo jo, më i kujdesshëm. Nuk Tani- mundet një artist të përdor atë gjuhë. Tani arti mund të provokoj, mund të bëj, po thash edhe njerë dhe ai nuk kupton që ose është artist, ai arti ka dhe kritik arti, ka dhe kurator arti. Do me Po, thënë, ja, e kemi, zotin Kojani, dhe jo më kote zgjoda, pasi është ndër pikërisht. piktorët më të mirë, jo vetëm vlonjat, por edhe Ai në nuk Shqipëri, është- në rang nuk kombëtar. është vetëm Zoti Kojani, ajo- ku mbaron arti dhe fillon fyerja në gjithë të që ne po themi? Ashtim, me që jam i fushës, do ta kap qik më gjerë problemin. Në parim, liria e shprehjes në art ka kuptim, ashtu si dhe në gjithë jetën shoqërore. Pra, arti edhe mund të provokoj, edhe mund të sfidoj disa norma shoqërore, apo duke vendosur simbole të caktuara, madje edhe simbolin kombëtar që ne po flasim, flamurin, mund ta vendosin në kontekste jo të zakonta. Akoma dhe ta dekonstruktoj. Dhe një artist varet nga qëllimi që ai ka pse e bën këtë. Në qoftë se ai ka një qëllim të mirë për të sfiduar diçka, një mentalitet, një tabu, në kuptimin që të hapi një debat për mirë, lidhur me gjitha këto probleme, lidhur me një problem politik, shoqëror, historik. Pra gjithmonë në qoftë se ka qëllimin e mirë që të hapi një debat dhe një diçka që mund të
doj një farë vlerësimi, rivlerësimi, vetëm atere a i ka një lloj të drejtë të bëjë tilla gjëra. Por prap këtu e theksoj, duhet të gjej të figurshme në atë zgjidhje figurative që në fundit ne shikojmë dhe duhet gjej zgjidhjen. Tani, për këtë, për ta materializuar, dua të marr dy shembuj. Një do ta marr nga artisti ynë me famë Agim Sulaj. Ka një karikaturë Agimi, që ajo është piktur, po themi karikaturë me që është në fushën e karikaturës. Në formë ylli, varka e Evropës dhe nga një përfaqësues i liderëve kryesor, duhet ta keni parë shumë, duke i dhënë atëre një varkë në formë ylli, secili dihet që nuk ecën, pra për të dhënë mos dakordsinë, problemet brenda Evropës. Unë jam i bindur që në qoftë se Agimi apo një artist tjetër këtë problematik mund të vendosë edhe në këtë kontekst si është kjo piktur. Pra, mund të merrte ato element dhe ta bënte, për shembull. Mirë po, ai nuk ka qëllim Agimi ofendimin, provokimin e keq, apo synimin e keq. Ka qëllimin e mirë të zgjidhjes së problemit dhe bën të zgjidhje të figurshme. E kam fjalën që sado që një artist mund të dojë të provokojë duke marrë shkas nga simbolet, ai duhet të gjej mënyrën si ta japi të figurshme. Kjo është ideja. Tani, është një... Mund të provokojë artisti me simbolet? Artisti mund të provokojë me simbolet. Thash, unë do them diçka më shumë, sepse jam i fushës dhe e pranon estetika e artit. Ka dhe një gjë tashti. Para 90-s ka qenë tjetër art do me thënë brenda disa rregullat caktuara dhe estetika nuk pranonte këto gjëra. Tashti, siç mora rastin e kësaj varkës të BE-s, Agimi do marrë një artist afrikan në Amerikë. Ai bën flamurin amerikan, pa prishur anën vizuale të vizave, por ndryshon ngjyrat dhe vë ngjyrat e flamurit afrikan, të kuqe, të zezë dhe mos gaboj jeshile. Po pse e bën? Ishte periudha e marginalizimit të madh, ose të themi të apartheidit, si thonë, diskriminimit. Po, e Martin Luther King. Privimi i këtyre nga të drejtat e arsimimit njërë djetë në Amerikë, që i dim nga historia. Kështu që deri këtu, besoj që është e pranueshme dhe kjo që bëri ky. Por nuk bëri këto përshundnime, këto si në rastin që jemi dhe po flasim. Tani mund të... është një artiste greke, quhet Georgia Lale nga Atina, edhe ajo bën flamurin grek, në fakt bën një instalacion. Ngjyrat nuk ja bën ato që janë, po në vend të blus bën ngjyrën roz. Sepse donte të bënte një ndërgjegjësim për dhunimin e grave. Domethënë që edhe thoshte unë këto copat e flamurit i ka marrë nga shtratet e këtyre grave që janë dhunuar ose janë rrahur nga burrat. Domethënë që shtrati në vend të jetë fron dashurie bëhet fron i vdekjes. Edhe këtë. Dhe e merr e çon në konsullatën greke në New York. Ja hoqën me një herë dhe ajo doli. Kjo më pëlqen, më thënë që një artist duhet të shpjegojë dhe idenë e vet. Këta nuk dalin, nuk e tregojnë. Dhe më pëlqeu, unë i ndoqa intervistat e saj në anglisht. Nuk ballafaqohen me një fjalë. Do me thënë, po, ajo më pëlqeu dhe tha pikërisht këtë që edhe në kohën e gjyshit tim, sa është i vranë motrën, sepse vajti këndoj në një dasëm. E vranë, më thënë, edhe kishte një diçka personale, dhe tha, kjo, unë doja ta bëja me ngjyrë të kuqe, po më tha që është ngjyra e dëshmorëve, nuk mund të ashtu. Dhe jo vetëm për ngjyrat, po duhet të dim Ermal që mbas luftës së parë botërore në vitin 1920, sidomos në shtator të vitit 1920, është vendosur që dhe dy ngjyrat, kuqja dhe zeza, që është lulkuqe, është ngjyra që përfaqëson të rënët. Nuk mund të tallesh dhe me këto dy ngjyra, domethënë as me lulkuqen, se simbolizon sakrificën. Edhe po të shikosh të futesh në Wikipedia që thonë që lulkuqja është dhe simbol i ngjyrave të shqiptare, domethënë e ka si simbol të vetin. Prandaj doja thosha që arti ka një kufi,
por ka dhe një spjegim, sepse ai duhet ta sqarojë në ana estetike, në ana e mesazhit që Po, përcjell. kur një vepër cilësohet si ofenduese, a themi se ka dështuar artisti, qoftë ai që ka publikuar, por qoftë ai që ka punuar? Të Po. shtoj një problem. Sa në kundërshtim është kjo pikturë që na vjen këtu apo fotografi me gjestin që bëri Lorik Cana në stadiumin e Serbisë. Aq kontradiktore ngelet i gjithë mendimi, një apo dy mund gjëje në Serbi që duar trokisnin, që u përdos kurse djemt e kontares tonë që luan me grusht. Dhe e dyta, autori kësaj pikturi thekson nuk jetoj më në kohën e inkuzicionit, po inkuzator mua më duket është ky fotograf, ky piktor që do të shtyp ndjenjen kombëtare të një popull siç është populli Vlorë. Pikërisht kjo rrëzon veten e tij me këtë veprim. E arriti ta bënte këtë? E arriti ta bënte? Unë mendoj që jo. Jo. Unë mendoj që jo, se tërë opinioni i Vlorës, ai diskreditoi veten, e prezantoi veten në shkallën më të keqe të një artisti. Dhe me që jemi këtu, shohim se çfarë kanë thënë qytetarët? Patjetër. Dhe kthehemi. Patjetër. Si kanë komentuar qytetarët? Patjetër. Kjo qarkullon në rrjetet sociale dhe dihet Ka plot të tilla, është poshtërsi. E shfrytëzojnë çfarë s'ka, që nga fjalori që përdoret, rrjetet sociale mundohem unë për vetet e me u kthye në një përgjigje, sigurisht brenda normës, kulturës, por kemi shumë mangësi nga pikpamja kulturore, edukatës e tjera, kemi mangësi. Zgabë flamurit në pjesën të një femre. E të mërshme dhe popularizon, e reklamon. E të mërshme ku arrin njeriu. Çfarë spret? Ekzistojnë këto në botë, ekzistojnë. Edhe i miri dhe i liu. Prandaj edhe ekziston edhe lufta e të kundërtave. Patjetër, aty i futet. Përdosi edhe, e shikoj që edhe flamurin që marrin në proteste njërën tjetër, u rrëzohet, do të thysh kokën që ta ngrësh atë flamur përsëri ta mbash në dorë. Kjo është simbolika e të qenurit advetar, të qenurit shqiptar. Flamurin e kemi patur të shenjtë dhe të shenjtë du të arruajmë. Është simbolika e të dashurisë sa të dheut që ke ti njeri, o njeri shqiptar, për atë dheun tëndë. A mund të quhet shqiptar ky që ka bërë këtë? Absolutisht jo. Është e turpshme. Hashtagje. Hashtagje që artë, që e artë. Kujtë që të thosh, nuk e di që të thosh me këto fjallë, nuk di që të thëmë. Turpë, bilea jo, që pëse është atë të kush të kë... E kanë të qështë flamurit. Të qështë flamurit e ka fajnë policia dhe kryetare bashkisë. Po, përdosje është, si s'është përdosje. Ku e ka gjetë ata i? S'kishte foto tjetër, a i të vendose, po vendosa të nudon aty turp, ja, zë ke qoftë. Shumë gabim. Nuk gjëra po është gjëra absurditet. Që di. Se janë bërë këto njerëz kështu. Të mere. Mos jashtu, mos i nxirr. Po patjetër që është qysh. Nuk falet. Qysh, çfarë janë ky brez që po bëjnë? Ne kanë vënë tritë, se kanë vënë vjetrit, mamën jam moshaj. Ky vjetër është në moshën. Ai do dënuar ai që kanë nxjerrë. Ku kap dot atë ti? Ai skapet. Jo, është. Pa ai do dënuar ta shohin gjithë. Pranon dhe është artë, thotë kjo. Është artë? Mirë, dakord, nudo art. Nudo është art, po jetë vesh flamurin. Janë njerëzit më të poshtër, janë njerëzit pa ideja që bëjnë ato punë. Pa identitet kombëtar. Ishtë poshtrim, ato të merren masa të vënë në gjyq. Se kuptoj, ashtu është. Ka vënë e pas në celularu. Çfarë ndjeve kur e pa? U injoruam, ignorancë e madhe. Nuk ishte çfarë të themi. Këta njerëz të vijnë para përgjegjësisë. Po ja këta e prishin shqiptarë, këta e injorojnë, këta mas ka i dalë kështu. Turpi më i madh për Vlorën, unë e pash, më bën një jetësh mis. E pem. E pash. Nuk ka turp më i madh më. Celën nuk e di. Po e kanë hequr? Po, është në rrjetet sociale është. Qarkullon në Facebook. Po e di, po e kanë hequr andej. Po. Si ndiheni ju për këtë? Pra çfarë do të thotë? Shumë keq. Shumë keq.
është turp për ta pari e vlerë si për qelën policia. Po policia nuk është shkon të shkon me ditë. Nuk është mirë. Pra duhet marrë masa me këti personi që ka bërë këtë gjë? Po patjetër duhet marrë, se ai ka diçka që ka përgarat. Kjo është pastërsi, është krim. Është krim. Ai që ka bërë atë, duhet të baj përgjegjësi, pra duhet dënohet. Për mendimin tim, nuk e di unë. Nuk le. Qartë thua ti, ai është ofezë më e madhe s'ka. Pse do vendoset? E ka vendosur. E ka vendosur, kësë punartë. Po e kanë bërë këta të mëdhenj, punë ashtu vjen ajo. Kurse ne kemi shonjit ata. Është provokim ky? Shumë provokim. Shumë provokim është. Nga është nisur ai që ka bërë këtë? Është nisur na udhëheqja jona kjo politika. Këta veprojnë aq mirë. Që s'ka ku vejmë që bëgët popullsu dhe shqepi. Kjo është maskarallëk. Po kush është ai person? Është një fotograf. Dhe thotë që kjo është art. Mund të bësh art me simbolet kombëtare? Në mënyrë kategorike. E njëjta gjë. Që? Siç tham. Nuk duhet bërë. Kush i bën këto? Nga se është nisur ai që ka bërë këtë gjë? Mendoni se është provokim, është përdosje e simboleve kombëtare? Ta shikoj një. Ja, tek vendin tim aty është vendosur zgjapa. Ku ka rritë? Po mirë, unë nuk e kuptoj përse dalin këto gjëra, si, kush? Gjotë thot kjo për ju. Si ndjeni kur shikoni zgjapën, simbolin ton të shenjtë? Kjo nuk thot dot, nuk gjen dot lavë të thosh për këtë. Arriti puna deri këto, na mbyllet goja. Tash për shprehën qytetarët, madje thonë se edhe drejtësia duhet hyrë në lojë në këtë situatë. Në fakt, ne kemi në kushtetut që flet dhe për format e flamurit, ka dhe një nen në kodin penal më duket 228, diçka e tillë, madje edhe në vendet më të zhvilluara ka kode për të dënuar këta. Për shembull, kemi 18 US Code 700 e kemi në Amerikë, është US Flag Code 4U, do më thënë është ajo, kemi në Turqi kodin 300, që të dënon deri në 30 burg, në Amerikë deri në 1 vit burg. Tani, gjykata nuk i ka dënuar këta artist në Amerikë, i ka lënë si liri të shprehjes, por aman opinioni publik ka qenë jashtëzakonisht shumë i fortë, sa këta njerëz nuk kanë arritur më të kenë klient, i kanë abandonuar në këto ekspozitat e tyre, i kanë abandonuar në blerjet e tyre, do me thënë, e kanë bërë artin e tyre të pa vlerë. Edhe Greqia ka gjithashtu kode, edhe ne, do me thënë, por nuk mendoj se është problemi i kodit, sepse përpara se tjetë kodi penal, njeriu duhet ketë dhe një kod etik, sepse kemi estetikën, kemi dhe etikën. Është estetike ajo? Si piktur, si punim? Tani ajo, për mua, nuk është estetike, le që flasin piktorët vetë, sepse estetika, e di shumë mirë, ai është të perceptosh me anë të shqisave. Në qoftë se ajo ty të trondit, të krijon shok, nuk të sjell një kënaqësi, ai është një flamur që nuk është vetëm i shqiptarëve, në kuptimin e mirë të fjalës, sepse ai që e ka mbajtur para 500 vjetësh, ka qenë atleti Kristis, ka qenë në krye të gjithë ushtrisë evropiane për mbrojtjen e vlerave të Evropës. Do me thënë, ai ka shkuar pak më tej, edhe kërkon që ta relativizoj këtë simbol, kaq të shenjtë, kaq të madh, që është një flamur jo me shumë kuptim, po dhe shumë i lashtë, dhe nga xhelozit dalin këto gjëra. Po ajo që s'më pëlqen mua në këtë rast është se dikur kemi thënë që hidheshin këto traktet, me qënëse na quan komunist, dikur hidheshin trakte, shtypeshin diku edhe hidheshin pa autor, edhe ajo VFLP. Tani, këta njerëz e kanë hedhur si trakt, po një trakt që është në elektronik,
trakt në rrjetet sociale. Prandaj vazhdon del aty që kjo është me një prapavit Po caktuar. kjo është me një prapavit caktuar, sepse një njeri që del, për shembull e bëj unë një poezin time, edhe them që, po, e kam bërë unë këtë poezi, dal me emrin tim, edhe them, qëllimi im ka qenë ky. Këta nuk dalin, si thash për atë Jorgjela Lea të greken, që doli në mes të medjave dhe mbrojti me shumë dignitet. Këta nuk dalin, këta edhin gishtin edhe fshenjë dorën, dhe kur i kritikon, pastaj të quajnë obskurantistë, të quajnë komunist, ideologji, shumë gjëra të tjera. Pa kuptuar, pastaj që ka një, e kam thënë dhe më përpara, që gjithmonë ka një vit të caktuar, e kemi dhe në Bibla. Ky Adami nuk u dënua se hëngri mollën, po theu një urdhër, ka përceu kufit. Me thënë, kur ka përcen kufit, ti nuk mund të... Fotograf apo ky artist i ka përcyer kufit me këto... Dhe ai që ka pikturuar, por dhe ky që ka nxjerrë. Zotja Bazaj, po? Tani, artisti... Pse ne ke sjellë ato botime njërë? Pra Shiko. Çfarë doni të tregoni në lidhje me këtë temë që ne po trajtojmë? Pa tjetër. Ky libër është një libër i thjesht, i Halil Katanës, një gazetari që nga Tropoja i Ndri Shpirti. Nuk po futem tekst, shikojmë këtë pikturën e shquar të madhërishme, Isa Boletini dhe Ismail Qemali. Ne i falemi flamurit kombëtar, se është i shenjtë, është ajo që thamë. Dhe, si që thotë dhe Fato Serapi, në një cikël poetik me titullu Skënderbeu, Shqiponja prandillit fluturon në furtunë. Lartë, prandillit, jo poshtë, më fali për shprehjen të shaltë e femrave. Apo më tej... Po ky zoti Roland Harizi është... Nuk e di çfarë është. Shqiptar apo jo? Nuk e di, nuk e një, më fal, nuk e një. Unë nuk e një, nuk kanë të bëj me njeriun, kanë të bëj me fenomenin e poshtër. Ali Aslani Madh, e quajnë Adheu Shqiponjës dhe thotë... Jo, pra kam këtu që nuk është dhe ky kaq i ndjeshëm ndaj simboleve kombëtare sa jeni ju? Nuk e di. Tu po shtroj këtë. Nuk e di. Ai nuk mund të jetë si ne, sepse është jashtë këtij realiteti me ndjenjë, me gjak, me gjuhë, me shpirt, me edukim, me moral, me adetari që vjen genetikisht nga brezi në brez, nga të parët teknet e brezat në vijim. Do të përmend një strofë të Ali Aslanit Madh. Pra të gjithë për njëri tjetrin dhe me bindjet patundur, rreth flamurit pandar, rreth adheut të pamundur, të patundur, të pamundur, as nga era, as nga reja. Mbani koka të atje sipër, ku merr zjarr e flak rufeja, ndërsa Hikmet Meçaj, poeti i identitetit të Vlorës, ngre një shesim tek toka e pagjumë 1993 mos gaboj, ndonse në qiell filluan flutrimin plumbat, nga toka sishin shkulur ende plumbat. Pse e përmenda? Në këndvështrimin tim këtë varg të poetit tonë, Hikmet Meçaj unë po e bie në kohë. Eri demokracia. Shumë bukur. Ende e brisht në Shqipëri. Liria shpërtheu. Por këto të quajtur vepra moderne të lirisë janë lëndime, jo vetëm estetike, jo vetëm morale, por edhe kombëtare. Do të tregoj një shesim të një plaku mbasi doli ky reagim social shoqëror. Qenë dy motra, unë nisë nga Tirana, liria dhe kultura. Erdhën Vlorë te sheshi Flamurit. Kultura, filloj takonte Edin, Ametin, Albertin, Ermalin, Lauretën, ata që dini, thoshe, si dhuni kështu, bëni ashtu, mos përshtyni, mbetyrionet e qelqit e kanë këtu, të letrës e kanë këtu, e tjera. Edhe ecën vazhdon, shikon për lirin, nuk e pa, po ku je moj motër? Unë i ka në Llogora. Pra, ku e kanë fjallën? Është një problem më i madh se sa kaq. Mentaliteti, kultura jonë. Po, problemi i madh. Thotë zoti Abazaj. Po, plotësisht dakord, problemi i madh. Kam marrë këshillime nga shumë qytetarë që ky fenomen nuk duhet të analizohet me emocion. Edhe pse të ngarkon e të bën të kalosh kufijtë e njerëzores. Të bën dhe duhet na bëj neve si tryez këtu,
për të gjetur një kurim për të shëruar. Dhe si, mendoj që shqetësimi që ngritët ju si televizion 6+1, ne donim si qytetar për të prurë zërin e tyre. Të mirë është mendimi i 12 deputetëve të qarkut të Vlorës. Po, një intervistë si shmuan qytetarët, po këta deputetët që i kemi roje të kushtetutës, të kulturës, të moralit, edhe të artistëve tanë. Po, ky pushteti lokal i Vlorës, çfarë thot një përfaqësues i bashkisë, një i prefekturës, një i këshillit, se ata kemi çoban. Ata do na i marrë hakën edhe. Në qoftë se do të harrim që të gjithë të opinion që ka qyteti, themi ne të gjithë, mund të kemi dhe kundër, e mbështetë të zgjedhurit tanë, 51 këshilltarët që kemi atje, të alarmohen, më ndodhi një ngjarje e jashtëzakonshme. Të alarmohen. Pse ndodh? Është liria, kam cituar nga liria këto gjëra. Nga ana tjetër, arti shpesh ka qenë provokues dhe sidus, por artistët përdorin forma të ndryshme për të bërë ngritur pyetje, për të sfiduar normat dhe për të rrequr mendjen e një ideje. Po kur këtu bie murit me kokë, ku do ta gjejmë ilaçin e këtij provokimi? Ngëlet vetëm një gjë, që njerëz të guximshëm, vlonjat, qytetar, të vinë ta mbërthejnë. Dhe të kalojmë në ato gjykimin provincial. Prandaj alarmi nuk duhet të mbetet të mjaftoj vetëm tek kjo tryezë, mendoj unë, po duhet të thellohet. Po, do të gjani, pse përdoret shpesh trupi i femrës si mjet provokimi? Mendoni se do të kishte të njëjtin reagim dhe do të ishte një mashkull aty? Trupi i femrës është përdorur që në antikitet, në art. Më vonë në rilindjen italiane, mbas saj dhe akoma dhe sot në artin modern. E bëra një çik të ndarje se në antikitet trupi i femrës është bashkë si simbol i bukurisë, i pjellorisë, është idealizuar madje. Por jo në këtë kontekst që ne po flasim. Absolutisht. Me këtë pikturë që kemi në ekran. Absolutisht. Po kështu dhe në rilindje, do me thënë e shikonin si simbol i bukurisë dhe i gjithë gjërave të mira. Ndërkohë, në këtë lloj arti që po shikojmë dhe që faktikisht është sot në botë, quhet arti konceptual, që do të thotë marrim, bashkojmë objekte të ndryshme në një kontekst të caktuar për të dhënë një ide. Kështu që ideja tani që jepet me pikturën në fjalë, që po themi është ajo që ka dashur qëllimi autori. Cili ka qenë mesazhi dhe qëllimi autori? Jo, një minutë, jemi akoma te trupi i femrës që tham, pa do ta komentojmë dhe atë. Atëre, trupi i femrës është marrë gjithmonë sepse ka qenë rrallë të parë një lloj simbol identiteti, po edhe seksualiteti, pse jo, ka qenë pushtet dhe ka qenë çik më vulnerabël ose më gjithmonë më thjeshtësisht për të sulmuar. Ka qenë më ekspozuar edhe ndaj koncepteve tradicionale. Akoma dhe në shoqërinë tonë, në shoqëritë tuaja akoma dhe sot, është më kollaj të thuhet që e ka fajin femra se sa mashkulli për të njëjtën veprim, apo jo? Është kështu, Laura? Po. Për të njëjtën veprim faji sikur bie më shumë femrës. Kështu që dhe artisti, duke e ditur këtë ndjeshmëri që ka pikërisht femra trupi i saj, më shumë operon me trupin e femrës se sa të mashkullit. Dhe bën këto. Por i kaluhet me zjarrin, kaluhet me ndjeshmërinë kombëtare. Ajo është tjetër gjë, pikërisht, po ne themi pse ka marrë këtë gjë. Ky është shqetësimi. Dhe po të vim tash se çfarë mesazhi jep ajo. Unë nuk di se nëse ajo ka ndonjë mesazh tjetër përveç se kësaj është një shprehje popullore, se kur themi flamuri themi atë dheu. Shprehje popullore, unë mbase se them dot më ndihmo Ahmet si më i vjetër që je me të ulura të mbathura në përkëmbë. Nuk e kap dot se ku duhet dalë. Pra, atë dheu është me poture të ulura në këmbë, shpreja është çik më ndryshe, apo jo, ju e dini. Kjo është idea. Atëre, përse është? Si e shikon ti? Kush thot që është, apo jo? Kjo është, pra është një poshtërim. Ky është. Marrë puna. Unë mbaj mend në vitin 2013, Gazeta Shekulli dhe Tema shkruanin që në zyrën e ish kryeministrit Berisha
ishte një piktur që ja kishin falur, dhe ndoshta ai nuk e kupton dhe një doktor i huaj që kishte ndruar jetë, një Dom Pedro, e kishte pasur të dashurën shqiptare dhe kishte vendosur vaginën si një zok, po jo pjesa kombëtare. E ke parasysh zok i zakonshëm. Dhe u bën nami atëherë si një kryetar partije, mban një diçka të tillë, një pikturë të tillë në zyrë. Do me thënë që opinioni ishte shumë i fortë, ndërsa sa për simbolin kombëtar, ai është aq i shenjtë sa nëse mbani mend, në 21 më duket shtator të vitit 2014, në Shqipëri ka ardhur Papa Francesku. Edhe tha, ju shqiptarët shikoni, keni në flamurin tuaj një shqiponjë e cila ngrihet gjithmonë lart. Do me thënë, ti ta ulësh në atë vend aq keq, është një poshtërim dhe mund ta marrin si të duan, e kupton, sepse shqiponja është gjithmonë zogu që sjell dritën. Edhe ka përdorur dhe Dante Alighieri që e merr atë dhe e çon lart nga feri, e çon në purgator dhe e çon lart në parajs. Do me thënë, është një zog që kërkon dritën, që kërkon lirin, që kërkon shumë gjëra. Por, të thash edhe njëherë, poshtërimi... Këtu nuk bëhet fjalë për shqiponjen, bëhet fjalë për flamurin. Po pikërisht. Bëhet që këtë ndërhyrje Laureta që mos... Jo, po, sepse... Flamuri, shqiponja është pjesë e flamurit, pra bëhet fjalë për flamurin kombëtar. Po nuk bëhet me qimet vaginës flamuri kombëtar, tani. Po pra, për flamurin po themi për... Tani, të përdorësh pyetjes tuaj po përgjigjem, unë e quaj dallësi. Dallësi të nivelit më të ulët përsi, nuk ndryshoj mentalitet. Unë kam bërë një libër, ndër të tjera, përveç poezive lirike, ky është libër me poezi erotike dhe dashurie. Ujku i masi në internet. Por, unë jam i vëmendshëm. Nuk mund përdor fjalë që nuk mi lë estetika, sepse Jeroni Derada, pishtari i estetikës dhe kështjellari i estetikës, Alfred Dushi, në kanë, pak të këtu në Shqipëri, nuk po futem në Evropë, në ka dhënë mësime shumë të vyera, përveç asaj që ne kemi në traditën tonë. Çfarë arti është mision, nuk është thjesht një profesion, nuk mund të jetë profesion. Është një misioni që ka detyrë të na bie të bukurën, të madhërishmen, graciozjen, sepse ka dhe rol edukativ. Nuk ka thjesht rol art për art, art në akuarium. Tani, unë do përmend, jo vjeshën time, po një këngë të popullit, të voçkël, këngë e vjetër. Kur më shkon si ka qandone, ti në të plakesh harrone, për çdo ditë zbukurone, atë të kisha gjitone. Xhebro Gjika Tërbasht, 1959. 4 vajgje, jo 5, i ka thënë të gjitha. Bukur, po me një gjuhë të dashur, dhe të respektuar, dhe dinjitoze për femrën. Dhe do thosha që këta tregojnë edhe atë jo thjesht kulturën, po edhe shkallën, nivelin psikologjik, sepse fatkeqësisht ne hiqemi në fasad që jemi të kulturuar, po te fasad më dhëmë që ta them, ne kemi një mentalitet shkëmbor të thepisur, sidomos ndaj femrës. Në këtë kuadër të pyetjes tjetër që bët për artin si provokim, do ta quaja shkrepse për një shqetësim apo për një shqetësim qytetar që ka poeti, që ka piktori, muzikanti, kompozitori, ku e diun. Unë paracakosh bëra një poezi të vogël, Reliv, Vimi i Vlorës. Sa bukur vlore lig, sa lig vlore bukur. Heroikisht e namur. Pse? Asnjë Gjergjit nuk i njau. Gjergjero ti vlora ime lirike, e tjera. Por, dikush më tha, vlora e lig, tani, unë e dua shumë vlorën. Ke provokuar dhe ti këtu? Pra, ka një gjë, është një kontrast, si mua më dhëmë kjo vlorë sot. Është një kontrast, një antitezë që ka tjetër synim, ka tjetër objektiv për të përquar të lexuesit, të dëgjuesi. Ndaj do t'i ndajmë gjërat. Qartë. Do të ndërpresim për një hapësirë të shkurtër publicitare, do të kthehemi në pjesën e dytë për të folur edhe më gjërësisht
për artin dhe atë dhe dashurin si koncept. Vlora mirëpretshjen autentike të Napolit, Kafe Borbone vjen si pjesë e një zinxhiri të konsoliduar në Shqipëri nga Dream Coffee SHPK, duke sjellë traditën dhe cilësinë italiane më pranë jush. Për 5 vitet e fundit është vlerësuar nga konsumatori italian si kafe bestseller me shije të plot, kremoze, të ëmbël dhe të rafinuar. Ofron kapsula dhe bustina të përshtatshme për të gjitha llojet e ekspresve. Zgjedhje përkryer për ambientet familjare, zyra, bare dhe restorante. Raporti ideal midis cilësisë së lartë dhe çmimit që ofron. Zgjidheni kafen që ju përfaqëson, sepse në Napoli kafeja nuk është thjesht shije, është art, është pasion, është kulturë. Kafe Borbone në Vlorë gjendet në bulevardin Vlorë Skel, përballë teatrit Petro Marko. Një supermarket që tregton produkte bio në Vlorë. BioU ofron për konsumatorët gjithçka brenda një marketi. Produkte organike të certifikuara që kanë vlera ushqimore të jashtëzakonshme dhe që importohen nga vendet më të zhvilluara europiane. Kujdeset për shëndetin e çdo konsumatori që dëshiron të sjellë në tryezën e tij një përqendrim të vërtet të mirëqenies dhe sigurisë. Në një kohë ku siguria ushqimore është bërë kryefjalë çdo tryeze, edhe çdo diskutimi kombëtar apo ndërkombëtar për shëndetësinë, aktualisht jam i lumtur që në qytetin e Vlorës shtohet një market i cili cilësinë ushqimore e ka kryefjalë të tij. Sigurisht ku gjendet një gamë e gjerë produktesh të cilat janë të pamodifikuara gjenetikisht edhe pa kimikate. Dhe kjo është shumë e rëndësishme edhe për popullatën, duke qenë se stili jetesës dhe ushqyerja e pashëndetshme janë ndër faktorët kryesor të barrës së sëmundshmërisë aktuale. Çdo produkt organik është lehtësisht i dallueshëm nga produktet e tjera premium, pasi janë të pajisura me etiketat e gjelbërta, duke bërë BioU të vetmin që mban certifikatën e sigurisë nga vendi i origjinës. Supermarket me çmime konkurruese. BioU e gjeni në Vlorë në një pikë strategjike në Skel tek Piazza. Firma Masa Shakaj, industriale dhe elektroshtëpiake, pajisje profesionale italiane për kuzhinën tuaj, të reja dhe të përdorura, markat më të njohura italiane të cilësisë së lartë, pajisje për bare, restorante, hotele, supermarkete, pastiqeri, furra buke, furra profesional dhe inteligjent, të specializuar dhe dizenjuar për biznese, si restorante, furra buke, pastiqeri dhe industrinë ushqimore. Firma Masa Shakaj sjell për ju edhe kuzhina, vitrina dhe gjithçka tjetër për bizneset dhe banesat. Me eksperiencën 25 vjeçare, specialistët tanë projektojnë dhe realizojnë arredimin e ambienteve tuaja. Çmimet nga më konkurrueset në treg, cilësi e lartë, garanci dhe oferta gjithvjetore. Na vizitoni në magazinat tona në Novosel Vlorë, pranë urës së Mifolit, në autostradën Tiranë-Durrës, kilometri 15. Vlora Net, internet dhe televizor, kompania me shërbime cilësore dhe profesionale. Interneti i qëndrueshëm, fibër optike 100% direkte, performancë lartë për familjet dhe bizneset, bonuse dhe oferta, 2 muaj falas kontrat 12 mujore, 4 muaj falas kontrat 24 mujore, 2 fish shpejtësie, pa kosto shtesë. Fto një mik dhe përfitoni të dy.
një muaj falas për ty, një muaj falas për mikun tënd. Bonuset vlen vetëm për parapagime me kontrata 12-24 mujore. Suport teknik 24 në 7, instalim falas për të gjithë abonentët. Vlora Net, na gjeni në lagjen Rilindja, pranë kryqëzimit të rrugës Riza Salati dhe Mistomele. Në zemër të Vlorës, në një ambient të qetë dhe të sigurt, afër detit dhe pranë jush, ndodhet rezidenca Mirqenia, një shtëpi për të moshuar që ka nevojë për kujdes të shtuar, dhoma të pastra dhe të ndriçuara, krevat komod dhe hapësire përbashkët, një qendër e specializuar që ofron akomodimin për moshën e tretë në kushte optimale sigurie dhe rehatie. Të moshuarit tanë përfitojnë kujdes shëndetësor të vazhdueshëm, monitorim ditor dhe asistencë profesionale mjekësore nga stafi kualifikuar dhe i përkushtuar. Sigurohet ushqimi i balancuar sipas nevojave të kësaj moshe. Ofrohet mirëmbajtje dhe higienë në standardet më të larta. Në qendrën tonë të moshuarve rezident ju ofrohet aktivitet social që ndihmon në ruajtjen e ekuilibrit mendor dhe gjallërisë emocionale, duke krijuar atmosferën pozitive dhe familjare. Sepse në shtëpinë tonë të përbashkët, çdo banor meriton dinjitet dhe kujdes me zemër të pastër. Na kontaktoni për të marrë informacion të plot për shërbimin tonë. Ne dëshirojmë që më të dashurit tuaj, prindrit e moshuar të ndihen si në shtëpi. Rikthehemi në pjesën e dytë të Fokus, shikues të nderuar. Ky fotograf erdhi në Vlorë dhe hapi dhe një ekspozitë të tij. Pikërisht në atë javë e publikoi në rrjetet sociale edhe atë që ne nuk po e quajmë art. Çfarë ndodhi? Pra keni informacion, a është publikuar, sepse ne nuk e kemi ndjekur ekspozitën e tij. A u publikua? Këta nuk thonë asnjë gjë. A u publikua tek ekspozita? Tu e kam. Jo, sepse unë kisha të qendrës kulturore, mund kishte dashur ta çonte, po do të thënë si fotografi, sepse ai thotë që unë nuk jam autori, por nuk është ekspozuar tek ekspozita e tij. Unë di vetëm që ishin premisat apo tendencat për ta ekspozuar? Nuk di të them sepse momentin ky që hodhi në rrjetet sociale në një grup që quhet Vlora Sun City, Vlora qyteti i diellit, që shikojnë shumë njerëz që janë vlonjatë për emigracione kudo ose që nuk jetojnë në Vlorë, pati reagime, por nuk e ka ekspozuar atje. Ajo që dua të them është që këta njerëz janë me komplekse, sepse bën një vepër, thue kush e ka bërë këtë vepër, pse ke frikë, dili ballë, qofse je kaq trim, qofse të ka dhunuar kjo Shqipëria, qofse të ka bërë keq ky vend, qofse ky vend nuk po ecën. I kundihesh më mirë. E kupton ti tani si thot ai, i dashuri më mëdhe të dua kështu siç je. Tani arti mund ta sfidoj dhe dashurinë, por jo me fyrje, me respekt. Ndoshta aty nuk tregon fare respekt. E kupton, mund të kemi kritik se si Shqipëria sot, sipas tyre njerëzve ose si ka qenë, me të nuk është në Evropë, nuk është në anën ekonomike që duhet edhe shumë probleme të tjera. Por kjo nuk do të thotë të perceptosh atë që ne kemi të shenjtë dhe ta shkelësh me këmbë, do me thonë ta nxjerrësh, si themi ne, në shesh. Po, pikërisht zotë Gojani, a duhej publikuar kjo pikturë në atë vend publik? Jemi tek sheshi Flamurit dhe ndjeshmëria është më e lartë, por a mund të publikohen piktura apo art i tillë në një vend të tillë? Është e pakuptueshme se si mundesh të marrësh një, le të themi, pikturë dhe të shkosh te sheshi Flamurit ta vësh. Është e pakuptueshme. Aq më tepër që aludon direkt. Pra, Flamuri kombëtar i përdosur në sheshin e Flamurit. Ky është një aludim shumë i qartë dhe s'ka nevojë për shumë komente. S'ka nevojë për komente. Ai që e bëri duhet të jetë i ndërgjegjshëm. Pse? Për ç'qëllim e bëri? Edhe ta thotë. Nuk e di, nëse ka thënë, nuk kam ndonjë kështu
dijeni që pse e vendosi atje, çfarë konteksti, çfarë lidhje, çfarë kuptimi i dha. Çfarë kuptimi i dha? Ne jemi, më fali, vetëm kom që kemi ditën e flamurit, që shqiptarët kudo që janë në botë, nuk thonë ditën e pavarësisë, po ditën e flamurit. Ditën që u ngrit flamuri që ishte futur në sepete dhe urinëzor. Sinonime. Po, në shumë pak vëndet botës nuk ka shesh flamuri, ditë flamuri si që kemi ne, më thënë, dhe nga cmosh atje kur është një simbol përbashkus, jo veçus, është si për të majtët, si për të djathët, pavarësi se dikush mund të ketë qenë dhe fashist, mund të ketë vënë dhe ato të liktorit, dikush komunisti ka vënë dhe hyllën e kuq, por aman Shqiponja është aty, është përbashkus, dhe me thënë, flamuri kombëtar, dhe është ka qenë shumë provokus. Unë e shikoj dhe ngelemi bindur në ato që deklarova më parë, po më vjen mirë që edhe zotrinjtë dhe zonja e mbrojën. Dhe pyetja që ndronë, pse në qytetin e Marigoposjes, që qëndisja të flamur me ato gra, me ato patriotike, me ato kështu kështu, pse pikrisht në Vlorë? Ndoshta se ka menduar ka gjatë, apo ishte diçka provokimi dhe lehtësia kjo gjë? Pse zgjodhi sheshin e flamurit? Në qoftë se ai harrin të provokoj kaq thellë ndjella, ato ndjenjat e vlonjatëve, unë them që ka Vlora, ka nevojë ndofta në atë sallën e madhe të kinemas të bëhet një debat civil. Të vinë nxënës shkollën, të marrin vesh çfarë është. Se këto modernet që ushtojnë mbrapa izmave, unë them që xhaketa nuk vishet për pantallona. Dhe pantallonat nuk vishen për xhaket. Bëje sa duash modern ti. Në këtë kuptim, ne nuk kemi problem se sa na cënon formimin ton, po sa cënohet formimi i trinjve tanë. Bizeton me çunat në shtëpi, çfarë do thonë me të qeshur? Janë 8 vjeç, 9 vjeç, 10 vjeç. Bizetoni me njerëz të tjerë 12-15 vjeç. Bizetoni me të tjerë 20 vjeç. Atëherë, si tradita e atyre flamurtarëve tanë, po e përcjellin. Dhe si po e përgatisim në opinionin publik për ta mbrojtur këtë traditë. Prandaj ka nevojë për një debat më të thellë se sa kjo studio edhe këta personazh. Me specialist që shqyr në Vlorë kemi plot, me politikan që shqyr kemi plot, edhe me amator. Po. Do të kujani, a keni përgatitur ju apo a keni publikuar ju gjatë karrierës tuaj një vepër të tillë? Ndoshta jo me provokime të... Ky lloj arti, si shtash dhe pak më parë, quhet art modern konceptualist. Pra që janë ato format e artit modern që filluan të zhvillohen bazë viteve 90. Për të dhënë një ide të caktuar, bashkërendohen objekte të ndryshme që mund s'kan lidhje, për shembull, ose kanë dhe lidhje, s'ka rëndësi, njëra me tjetrën. Unë nuk jam i kësaj linje, unë jam i linjës së peizazheve, kam pikturuar bukuritë e Shqipërisë nga jugu në veri, dhe ndërkohë kam trajtuar kompozime historike, nga historia e vendit, luftrave, në periudha të ndryshme dhe historinë. Megjithatë kam rastisur kur isha në Greqi dhe kam bërë një pikturë që hyn në këtë linjën konceptuale. Ja, ta them, gjeta në gazet, pash më bëri përshtypje një foto bardhëzi të një femre e cila ishte në trotuar e ulur, shkujdesur, dhe kokën e ulur poshtë, pra kishte shumë tension, me një çantë, ajo ishte dhunuar, vrarë, ku di unë. Ndoshta mund të ishte edhe nga të shtëpive publike, për nga veshja ndoshta, po prap nuk justifikohet dhuna, raja, apo jo. Dhe në moment, unë mendova, sikur ta bëj piktur këtë, dhe në sfond që ishin dyqane, që mund të ishin aty, në trotuar, dyqane robash, unë vendosa 3 herë një poster të njëjtin, statujën e lirisë. Tani, kjo që bëra unë ishte, unë kisha iden time dhe do të them të qartë, sepse vura të, çdo kush mund ta interpretoj si të doj. Unë nuk kisha gjë me statujën e Ilirisë dhe as të Amerikës, por duke bërë këtë kontradikcion, unë desha të thoshja që në emër të lirisë dhe demokracisë mund të bëhet çdo gjë, mund të dhunohen të drejta njerëzish, kombesh, gjërash. Pra, kjo është ideja ime e parë. Kjo është e para dhe vetme, ata se unë jam një linje tjetër. Po që duhen rregulluar ca gjëra edhe me ligj.
Dhe me sa di unë edhe Laureta e tha, kemi dhe në kodin tonë, po puna është se janë që këshu evazive, me sa kam kuptuar unë, Laureta. Në gjithë botën ashtu janë ato. Janë evazive, pse? Se kur jemi në fushën e artit Ermal, duket sikur raporti i ligjit me artit, sikur futemi në një fushë gri, sikur nuk vendot pika mbi i. Duhet pasaj gjukatat në qoftë se ky lloj arti provokon konflikt, ndarje, shoqëroj njëri tjetrën, të futen në lojë. Dhe duhen institucionet e kulturës, galeria, kuratorët, të gjithë të shikojnë, të gjykojnë, themi në ato raste kur kjo vepër synon që të hyjë në një ambient publik, se në qoftë se personalisht se cili e publikon ku të doj, s'ke që ati bësh, nuk e... Dhe ju keni qenë kurator i qendrës kulturore, pra të galerisë së arteve, do të pranonit një vepër të tillë, nëse do të hape një ekspozit? Pa dyshim që jo, se të është i gjithë biseda që po bëjmë është që ajo është skandaloze. Por nëse do të thoshnin, do të pranosh, nëse do të thoshnin, autoritetet apo dikush, do të urdhëronin. Po, në një situatë nuk e di ç'do bëja, po mbase do bëja prezent faktin që mos pranoj. Jo. Në qoftë se s'do ta bindja Berti, do ta bëja faktin prezent që është me urdhër të drejtuesit, po unë nuk e merja përgjegjësinë vet. Për shembull, duhet të jesh në situatë të tillë që të vendosësh çfarë do bësh. Kjo është puna. Shiko, specialisti ndaj specialistin në fundit që atje prorit se e prorit i politikës, nuk është i profesionit. E prorit dashur, apo e prorit. Kjo vepër nuk është për këtu. Ti edhe këshilltar në ka. Tani, heqje paralele me këtë gjestin e ullët. Ti parkon makinën. E parkon gabim me një gjobë. Bërë një balkon të shtëpia, do marrësh leje, apo jo? Ky Gjanushi e mori lejen që bëri këtë vendosje të kësaj në këtë sheshin simbolik të shqiptarëve jo vetëm Vlorës? Një, nga ana tjetër, më kujtohet 28 nëndori 1919, e kam paritur dhe të libri Lufta e Vlorës, historia në pikën historike, Osmana Gjiu ishte këtu, bashkë me 13 tje që do kujtonin festën e ngritjes së flamurit të 12-s. Dhe forcat e pushtimit, General Ferraro mos gaboj, Ferraro me Piacentinin. Po, komandanti. Edhe General Goti. Pa futur një historit të mëtejshme, e grisën flamurin. Dhe qenë disa flamurtar, duha të përmend emrat me respekt, praktin simbolik, gjestin e lavdruat Jonus Kumanovës, Tahir Ismail Qemalit dhe fytyrja Kosovit për flamur Recep Arapi. Jonusi e futi flamurin gji i dëshpruar, përmbys mbi tëra përve e bishat e gërsuara u vërsullun, i rëmbjën flamurin, e coptuan dhe e shqyen barbarisht. Njërzit i plakosi gjëma, flamuri humbi, flamuri ynë, kuja mori dhen nga burrat si rando njëherë, qanin si për një të vdekur të shtejnët. Nërsa, Maskarelluku pushtues arriti kulmin, një lakej tyre i vogël me uniform, ja lidhi një copë flamuri të bishti i nqëni të keste në qytet. Që po shtorësi, vandalizmi vërtet. Pra, unë nuk është thjesht një paralele, po është një... Shiko, arti është i lirë. Është i lirë. A duhet ta sfidoj arti atë dashurin? Jo deri këtu, të thash, unë bëj poezi erotike. Populli bën poezi dashuri erotike. Por ka... Shiko, në jetë janë 3 gjëra në harmoni, do t'jenë se zbën në harmoni. Jeta, arti, estetika. Për ndryshe nuk mund të funksionoj, jo vetëm në Shqipëri, por në çdo fund botës. A ka detyrim moral arti ndaj atë dashurisë, ndaj historisë, ndaj sakrificave për cilat ne po flasim sot? Në këtë që e masim sot neve në këtë bisedë, është sepse familja dhe morali tradicional në Shqipëri e aq më tepër i theksuar në Vlorë, ka peshë të madhe. Dhe e dyta, simbolika kombëtare është shumë e ndjeshme. Kjo në mban. Në mban në atë mas që jo vetëm ne të katërt. Është dhe uniteti... Edhe 400 të kesh në këtë studio, do jenë me këtë mendim i bindur për këtë, me këtë mendim që neve po e qëndrojmë në mënyrë
shterosën. Pra kanë kaluar kufit e artës. Kanë kaluar. Po të ndodhe në Kosovë një gjë tillë. Ka një Po, çfarë do ndodhte në Kosovë? Ka raste të tilla në Kosovë, është një artiste, nuk ja mbaj mend emrin, që bën lojra të tilla me flamurin, me simbolin, dhe ka një reagim të jashtëzakonshëm, pa diskutim. Puna është gjithmonë këtu që kur vi puna pasaj për ta më shumë është ajo humbja, si shta Laureta, më parë që artisti merë në krimtajnë e vetë. Po që nuk kanë pasoja këshu, që se vërteta. Ligji është që nuk ka pasoja. Po, Zotja Bazaj, përmendët Kosovën, ka patur reagime edhe këtu dhe në opinionet që ne kemi bërë, pse çfarë duhet bëjmë më shumë, çfarë bëjmë më shumë kosovarët se shqiptarët apo se vlonjatët? Kosovarët shqiptar janë. Figurën e Skënderbeut e kanë denaturalizuar, me kanë ironizuar në Kosovë. Ka artistë që bëjnë të tilla gjëra, po ka një reagim të jashtëzakonshëm. Ka një reagim më shumë se tek ne. Shiko, kemi Gazmend Lekën në Tiranë. Që jashtëzakonshëm piktor që është i kësaj linje, tash ti mbas në 10-s, pra i linjës moderne, deri dhe në abstrakte, po dhe piktur me imazh. Do me thënë, është dhe imazhi. Ka futur dhe figurën e Skënderbeut, flamurin, të tjera, duke i stilizuar. Pra, në mënyrë estetike janë bukur, i shikon. Nuk shikojmë Skënderbeun që ne kemi parasysh, po prap estetikisht është bukur. Nuk është i përshundënuar. Kjo është idea. Unë kam miq në Prishtinë, në Gjakovë, e Gjetk, vete shpesh, ata kanë, unë e ngrë flamurin me 79 dorë, të shtëpia ime. E dalë në shef flamurin, si gjithë vlonjat e tjerë. Ata e kanë balkon, e të tjerë. Kosovarat, pse e më ndjeshëm se ne? Ndoshta atyre ka munguar liria, frymarja, që ne kishim në kafas. Dhe se ne jemi një kom, një gjak, një gjuhë, një flamur. Dhe gjithsesi ata janë një model qytetarie dhe mentaliteti më demokratik në këtë kuadrë, sepse janë më të ndërgjegjshëm për vlerat, për shenjtërinë e simboleve kombëtare. Ne ndoshta dhe nga problemet ekonomike, dhe nga problemet politike, që na e kanë bërë trut, dallg, shtatball, deti, arrim deri aty sa që fyejmë veten. Po shtrojmë, ndoshta nuk mund të quaj pa vetdije, po ndoshta nga njerë dalim nga vetja edhe bëjmë veprime të pamatura ndaj simboleve kombëtare, ndaj dheut, e shajin atë dheun, po atë dheu është nëna, jam unë. I them, atë dhe mos mërzit se dua unë, i them, një poezi. Kaq, që do bëj? Dhe dua vërtet në këtë kuadër. Por, anë tjetër, duhet që të kemi parasysh modelin, thot një poet, Hysi Miloshi, unë ulem vetëm për para flamurit kombëtar dhe askuj tjetër. Dhe nuk mund t'ullet flamuri kombëtar para dikujt kushdo qoftë ai. Këtu do t'jemi shumë të vëmendshëm se më lindi ky shesim nga që diku kam dëgjuar që flamuri për ullet para X-it, kushdo qoftë ai, pa përmendje më të përveçme. Kjo është e gabuar dhe institucionet kulturore që heshtin ndaj këtij fenomeni janë fajtor, jo gabimtar. Si mund të shërbej arti për atë dashurin? Pra, me këtë art nuk po i shërbejmë atë dashurisë. Arti që, si thuash, promovon, që do me dhenë që është pro atë dashurisë, forcon unitetin kombëtar, mban një unitet emocional, trajton ngjarje dhe histori duke ruajtur kujtesën historike. Nga historia e artit deri në viteve 90, edhe sot, po sidomos atere, ne kemi vepra me shumicë dhe të jashtëzakonshme, po themi vepra arti dhe të bukura, jo thjesht kështu propagandë, monumente, sa monumente kemi ngritur për figura dhe ngjarje historike. Pra, arti natyrisht që shërben për atë dashurinë. Arti shërben. Puna është që ka dhe tendenca tjera, ashtu siç ka në publicistik apo në histori. Jemi të ndërgjegjshëm që ka njerëz që dhe duan të rishikojnë ngjarje të saktuara apo ku diun mendime. Edhe në art ka tendenca të tilla pikërisht për të reflektuar këto pretendime. Megjithatë, nëse ato janë objektive, i referojnë diçka jetë të vërtet, trajtohet dhe del, nuk ka ndonjë të keqe. Do t'i shërbej një dhe dashurie sa emocionale, aq edhe të ndërgjegjshme, them Berti, sepse është dhe dashuria kështu në kuptimin emocional,
Po, kur është dhe ndërgjeshme... që arti tjetë gjithmonë edhe kur është dhe ndërgjeshme... Ka dhe motive detare, se ka dhe motive të tjera. Arti ka... Me që po flasim për këtë pikë. Arti veç shmitizon. Në kuptimin që kemi parë në Kodi Da Vinci Dan Brown, që të shmitizon figurën e Krishtit ose shumë gjërat. Po pa banalizuar. Po pikërisht tu është, do me thënë, arti nuk banalizon. E ullë legendarizimin e ullë për në tokë. Tani nuk banalizon. Dhe sidomos kur është pa një thellësi artistike, pa një thellësi mendimi, por aty mund të ketë një mendim, po mund të ketë të gabuar. E kupton? Varet nga artisti, çfarë qëllimi ka? Po problemi është nuk mund të prek, të lutem, flamuri prek sakrifica historike. Është diçka që nuk ndryshon, sepse kemi parë këta humoristët që bëjnë Ismail Qemalin, Jo Skënderbeun, edhe bëjnë shaka. Humor i pranushëm, është i pranushëm brenda limiteve. Po jo, ndërsa flamuri i bashkon gjithë. Është sakrificë historike, nuk mund të, e kupton? Prandaj dhe arti. Nuk është vetëm vetdia artistike, por është dhe përgjegjësi krijuese. Si e merr, pse se merr asnjë? Prandaj nuk del asnjëri nga ata aty të mbajnë atë përgjegjësinë. Të mbajnë përgjegjësinë që ka bërë, pse dilor e kam bërë unë për këtë arsye. Po dhe... Çfarë do të thuash me atë? Dhe gabimi neve në popull zbatojmë një kokë e falur, nuk pritet. Ai në qoftë se është me gjithmonë, se unë se di nga është, të dalë o popull gabova. Po, patjetër. Nuk bëri me njeriu. Ne merrem me fanatizëm atje. Ai kundërvjet njerëzve që nuk ka problem vepra e tij të qëndroj. Por ai të dali dhe të thotë, shok të dashur, zotrinj, si ta doj ai, unë kam pasur këtë ide, ky është mesazhi, kam këto, po jo të thot pastaj, jo ti e kështu, jo ti ashtu, jo andej këtej, sepse thash edhe njëherë, ka liri për të bërë art, po ka dhe liri për të shprehur mendimin, për ta gjykuar, për ta vlerësuar në ana estetike artin. Kështu që unë nuk them që ta shkatrojmë atë vepër, le të qëndrojë ajo vepër. Teoritë sotme Ermal të këtij arti modern lidhur me interpretimin që i bëhet artit pra nga publiku këtij. Teoritë sotme shumica atyre janë që publiku është bashkëkrijues i kuptimit të veprës. Domethënë i jepet shumë rëndësi, për kë e bën këtë vepër? Sepse aty do përplasesh me veprën të ndjeshmëria publike dhe kur ajo prek një numër të madh, domethënë njerëzish, domethënë ti ke shkelur vijën në kuqe. Të tërë ne këtu që po diskutojnë dhe ata që kanë komentuar pranojnë që arti duhet të jetë i lirë, por shtojmë duhet të jetë i përgjegjshëm. Me këtë kuptohet. Nuk duhet të lëndoj arti. Nuk duhet të cënoj. Mund të lëndoj, po varet se çfarë. Sa të frymëzon ajo këngë, sa të frymëzon ajo poezi, sa të frymëzon ajo pikturë, që të çojë përpara, jo të frenojë. Shokët i spjeguan, neve të them drejtën, unë ngelim që le të jetë një fillim që diskutohet për artin ky debat sot. Jo fundi. Sepse do të tundet vlora nga kërkesa reale për një art pa mor, letrar, muzikor, që t'i qëndrojë traditës vlonjate. Po, duke qenë se po shkojmë drejt fundit nga një mesazh në lidhje me temën e sot me arti provokues dhe kufijtë e simbolit kombëtar. Arti dhe artisti duhet jetë i lirë të krijojë, sepse pa lirinë mundet të dëmtohet ana artistike e shprehjes. Dhe kjo ul atë mesazhin që ai jep. Por duhet të jetë i përgjegjshëm, i vetëdijshëm, se çfarë po bën, duhet të mendoj kujt i vlen, çfarë them unë me këtë gjë. Po. Rezonojmë në një mendim, duhet kujtoj një varg të Xhevari Spahiut, për të dalë prej absurdit, urrejtjen njerëzore urre. Dhe duhet kujtoj një varg të një poezi të vogël që kanë bërë për Xhaliun, aristokratin e pavarësisë të kulturës shqiptare, lirikës tonë. Eja Xhali, them diku, tako me miqt, pastaj vetë di, shparfilli të liqt. Ndërkohë, arti duhet të jetë i lirë patjetër, por ka limite.
jo i li pa kufi. Po më cënove mua, nuk është marrë që më shëber mua, më bëndëm. Duhet të ketë liri pa tjetër, po pa kufi, por të respektoj kodin moral, kodin etik, kodin artistik së pari, pa tjetër, do tjetar, dhe kodin estetik, që vula është kodi kombëtar. Sepse në fundit është identiteti im, ky jam unë, ky është Fato Serapi, ky është Edi Kojani, ky është... Këta jemi ne. Kush jam unë në këtë shoqëri në globale, në këtë univers, si pjesë e stërës? Loreta? Tani, ju e dini që kënga më e bukur është po ku ka si ty moj Shqipëria ime, moj fisnikja për migur, ballë larta me flamur. Dua të them që nuk ka problem, le të bëhen dhe këto piktura konceptuale, por arti tyre konceptual duhet të nxjisë reflektim dhe jo emocione që të ngacmojnë. Prandaj, më shumë dashuri dhe për tjetrin. Kaq është, të më thënë, të lirë, po, pa lënduar të tjerët. Po, e fundit, shoqëria vlonjate, me traditat dhe ndjeshmëritë e saj të veçanta, ka të drejtë të reagoj kur përshëton se vlerat e saj reakcionon. Ne mund të kemi shumë probleme të tjera si qytetar të Vlorës. Por sot, po, mblidhemi në këtë tryez vetëm për një provokim arti. Megjithatë, ky reagim që neve realizuam sot këtu, letë mos mbetet, mos jetë i fundit. Faleminderit që pranuat ftesën, faleminderit që folëm për këtë temë që jo pak ka prekur vlonjatët, janë bindur se ka shkuar dhe për te kufive të Vlorës. Faleminderit. Faleminderit juve. Shikues të nderuar, emisioni Fokus përfundon këtu për sot. Do ta ndiqni emisionin të ritransmetuar pas edicionit lajmeve sot në mbrëmje, por edhe nesër në orën 15. Miru takofshim të njëjtën ardhshme.